Sot u zhvillua mbledhja e Këshillit Bashkiak, e cila nisi 30 minuta me vonesë për shkak të mungesës së këshilltarëve. Në mbledhje u diskutua vetëm vendimi mbi miratimin e fondit për familjet në nevojë, që do të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtozuar për blok ndihmën ekonomike, si dhe ato që do të trajtohen me fondet e buxhetit vendor për muajin mars 2025. Ky projekt vendim u miratua me unanimitet nga këshilltarët. Shumë nga ne këshilltarët kanë menduar dhe janë befasuar sepse në këtë mbledhje kemi pasur vetëm një pikë në rendin e ditës, një pikë e cila është rutinë e përmuajshme, ndihma ekonomike, por nuk është kjo më e madhja që na shqetëson, sepse normalisht jemi në muaj fushate dhe në këtë muaj ndoshta nuk lejohen investimet, jo ndoshta, por ligji i ndalon që të ketë investime nga ana e bashkisë, por gjithsesi përditshmëria dhe puna e bashkisë vazhdon dhe në mos investime ka shkresa të tjera dhe në një farë mënyrë këtu tek ne faktohet puna që ka bërë bashkia deri më sot. Kjo bashki e di që nga njëra anë do të na thotë që pse shqetësoheni që ka vetëm një pikë në rendin e ditës, sepse dihet botërisht që nuk ka investime në këtë muaj fushate, por nga ana tjetër investimet vazhdojnë në thonjza. Investime gjysmake që i kemi parë gjithandej, po tentohet, e kam denoncuar dhe në mbledhjen e kaluar, që gjithandej bëhen investime të cilat nuk kanë asnjë lloj transparence dhe asnjë lloj standardi.